kaluar nga njoftimet e mëparshme të policisë shtetit. Sot pasdite rreth orës 15:37 minuta në zonën industriale të Lushnjës, pranë një kompleksi magazinash, dyshohet ke ndodhur një shpërthim i shkaktuar ndoshta për shkak të kontaktit me linjën e tensionit të lartë, si pasoj e këti kontakti dhe të shkarkimit të rrymës së tensionit lartë. Duhet këtë shpërthyer një mjet eskavator, i cili po bënde punimet në atë zonë. Për pasoj ka humbur jetën, po thoj se njërë për njërsh me drejtuesi i këti manovratori i këti mjeti. Është plagosur rënd një person tjetër i gjendur aty pran brënda mjetit që të dyshohet tjetë i biri i viktimës, i cili si që patë sa po unisur falë koordinimit me njëherë shumë edhe me shërbimin e urgjensës kombëtare për një trajtim më të specializuar në qendrën kombëtare të traumës. Dhe po ashtu në atë zonë bashkë me personat e tjerë, të cilët janë 7 në total të plagosur, është gjendur dhe deputeti i Lushnjës Bujar Çela, i cili ka marrë një plagë për shkak të shpërthimit. Unë nuk jam një mjek të jap detaje, por mund t'ju them që plaga është arritur të izolohet dhe edhe ky plagosur, pra edhe deputeti është nisur për një trajtim më të specializuar pranë qendrës kombëtare të traumës. Pra, në total janë 3 persona të plagosur, të cilët janë nisur për trajtim më të specializuar pranë qendrës kombëtare të traumës. Dhe siç e keni parë, ndihma e parë e dhënë këtu ka qenë do ta vlerësoja kyçe për të shpëtuar jetën e personave të plagosur. Ndërkohë policia e shtetit bashkëpunim me prokurorinë prej momentit parë po zhvillon gjitha hetimet për të identifikuar shkaqet dhe përgjegjësitë në këtë do ta quaj rast dhe tragjedi. Disa burime më bën me dije se magazina në ndërtim në fjalë ka shpëtyr është në pronësitë të deputetit Çela. Tani unë nuk e kam këtë informacion dhe për mua në këtë fazë e rëndësishme është jeta e të gjithë personave. I takon prokurorisë në ndërtimin e së cilës edhe policia e shtetit ka detyrat e veta për të identifikuar arsyet, shkaqet dhe përgjegjësitë. Flitet në fakt nga disa burime të tjera se ka qenë një operacion për ngritjen e një deposite me oksigjen nga ana e Vinçit. Sa e vërtet mund të jetë? Tani të gjithë çka që un thash janë raportime paraprake dhe informacion paraprak, sepse le të themi vlerësimin përfundimtar do ta japim një hetim i plot. Kështu që në këtë këndë vështrim do ju lutesha që edhe informacionin që unë ndav me ju është informacion paraprak i vënë në dispozicion nga policia e shtetit dhe nga ato pak le të themi deklarime që janë marrë deri në momentin që komunikojmë së bashku. Kështu që do letë presim hetimin e plot, e rëndësishme është që ndihma e parë ndaj personave të plagosur është dhënë në mënyrë të menjëhershme dhe gjërasin ta falenderoj edhe drejtorin e shërbimit kombëtar të urgjencës dhe gjithë mjekët e spitalit Lushnjës dhe ata të fierit të cilët kanë bërë punë të shkëlqyer, unë i kam parë vetë dhe ju i keni ndjekur. Dhe në këtë moment është të lutemi për jetët e personave të plagosur. Ne përshëndetim ka nga këta të njëri për tyre është një gjendje shumë të vështirë. Djali i manovratorit. Po, sepse është gjendur në mjet. Pra, dhe përpasoj nisur edhe nga gjendja në cilën u gjet personi i ka humbur jetë, duhet qartë që bëhet fjalë për një shpërthim brenda mjetit. Prandaj edhe policia ka konkluduar si vlerësim paraprak arsyen e shpërthimit, shkarkesën energjisë. Mund të jetë edhe kjo që thonë ju, po ajo që na duhet në këtë moment është të spari të kujdesemi për jetën e personave plagosur dhe pastaj natyrshëm një hetim i plot dhe profesional i arsyeve të kësaj ngjarje
Dhe po ashtu me bashkin do të fillojmë njëherë vlerësojmë edhe dëmet e shkaktuara në zonën përreth, sepse shpërthimi ka qenë i fortë. Un kam qenë aty dhe kam parë se si pothuajse të gjitha ndërtesat përreth kanë psuar dëme. Duhem vlerësuar dëmet dhe duhet të marrim masat nëse sepse megjithëse është një zonë industriale, përsëri kemi pasur dhe kemi banesa aty. Marrim masat për të, nëse do duhet, të strehojmë ata që do të kenë nevojë për mbështetjen tonë. Faleminderit.